Zoti Dautit, çfarë po ndodh me emigrantët e palishëm shqiptar në Britani? Numri i emigrantëve të palishëm në Britani të Madhe ka rënë në mënyrë të dukshme. Kjo shihet sipas artikujve të sotshëm dhe djetë që janë botuar në media të ndryshme këtu. Arsyet janë se politika shumë e rrept britanike ndaj emigracionit është duke dhënë rezultate, mirë po ka edhe të atil që mendojnë se për shkak të motit dhe për shkak të rrethanave tjera që kanë të bëjnë më shumë me Evropën e jo me Britaninë e Madhe, është arsyeja që numri i të ardhurve në mënyrë